Prokuroria e Përgjithshme ka regjistruar procedimin penal për ish-ministrin e Arsimit Myqerem Tafai, akuzuar për shpërdorim detyre. Kallëzimi është depozituar pak ditë më parë në Prokurorinë e Përgjithshme nga ana e Ministrisë së Arsimit, ndërsa pas verifikimeve organi akuzës ka vendosur të regjistrojë procedimin, pasi është e nevojshme të kryen veprime të tjera hetimore për të konkluduar nëse ka elemente veprës penale. Ish-ministri Tafaj akuzohet për dhënie ambientesh kundër ligjit, pasi dyshohej se i ka dhënë me vendim një godinë një subjekti privat. Bëhet fjalë për qendrën e formimit policor në Sauk, e cila ka qenë pronë e Ministrisë së Brendshme, por me propozim të ministrit Tafaj ka kaluar një subjekti privat. Si dha akreditimin jashtë ligjit të disa lëndëve në Universitetin Vitrina, pas Arben Imamit dhe Ridvan Bodes, Myqerem Tafaj është ministri i tretë i ish-qeverisë Berisha, për të cilën janë regjistruar procedime. E ndërsa për imamin, prokuroria vendosi pushimin e çështjes, për Ridvan Boden dhe Myqerem Tafajn, çështjet janë ende nën hetim nga organi akuzës.